Sindikata Gjermane Industrisë së Çelikut dhe Elektronikës, AG Metal, kërkon një rritje pagë prej 8%, rritja më madhe e kërkuar që nga viti 2008. Lideri i sindikatës arsyetoi vendimin me inflacionin e lartë që përpërkëson fuqinë vlerëse të punëtorëve të sektorit. Punëtorët kanë nevojë për mbështetje dhe për shkak se faturat në vitin 2023 do të jenë dhe më të larta. Sindikata përfaqëson 3.9 milionë punës. Në të gjithë Evropën pagat janë rritur me nivelin më të lartë prej një dekade. Në Danimark, sindikata FNV ka kërkuar qeverisë një rritje pagë minimumi nga 10 deri në 14 euro në orë. Në Francë, një vit më parë, u realizuan 3 rritje të pagës minimale, që në total synojnë një rritje prej 5.9%, por sindikatat synojnë që të arrijnë deri në 2000 euro në muaj. Në Spanjë, në muajin shkurt, paga minimale është rritur deri në 1000 euro në muaj, ndërsa në Portugali është kërkuar që nga fillimi i korrikut, paga minimale të jetë nga 705 deri në 800 euro në muaj. Në presionin e inflacionit i cili në Eurozonë arriti kulmin në 7.5% në prill, marrëveshjet e dakordsuara tashmë do të rrisin pagat e ekonomive kryesore europiane me mesatarisht 3% në vit, sipas të dhënave të Bankës Qendrore Europiane, një nivel i paritshëm prej 10 vitesh. Veçanërisht në vendet lindore tashmë ka një inflacion dyshifror. Rritjet më të mëdha të pagave janë në Gjermani, Austri dhe Francë, por fushatat e mëdha janë duke u zhvilluar edhe në Belgjikë, Spanjë dhe Portugali. Në të gjitha vendet ku ekziston një pagë minimale ligjore po ndërmerren veprime në dy fronte, duke mbrojtur kategoritë më të varfra me rritje të vendosura me ligj dhe në të njëjtën kohë duke rritur shkallën e pagave me rinovimin e kontratave. Siç ndodhi në Holandë, ku në prill sindikatat dhe organizatat e punëdhënësve kanë dakord për një sër rritjesh që mesatarisht shtuan pagat me 3.3%. Ndërsa ka vende si Luksemburgu apo Kipro ku nuk është e nevojshme të bëhet kjo, sepse pagat janë të lidhura me inflacionin.